Blerim Begjeti mohon se Haz Bilika ka kaluar nga BDI në Aleancën për Shqiptarët. Antari i kryesis qendrore të BDI-s Begjeti i quajti spekulimet të rjetëve sociale zërat se bashkë partia Lika ka kaluar nga partia e Ahmetit në partin e Seles. A i tha se deri në këtë moment nuk ka informacionet të tila. Deri në momentin e dur nuk ka informacionet të tila dhe nuk duat mere me spekulimet në rjetet sociale. Nga Aleancëa për Shqiptarët konfirmojnë aderime dhe bashkan gjitjet e reja, por pa precizuar emra konkret të pyëtër për fotografit që qarkullojnë kushqihet kushëriri Hasbilikës dhe një ish funksionari BDIs në tavolin me sekretarin e Aleancës për Shqiptarët Arben Taravaren, thonë. Ne po lidhim me gjdo shqiptar që ka synim të bëjnë ndryshimin për një jetë më të mirë. Êshtë e vërtet se kove të fundit njerëz me dikim në shqoqërin ton që i kanë shërbyr kauzës son kombëtare, por eshtohen aliansën ton të përbashkët. Për t'i dhenë legitimitet të plot, për t'i përfajcua shqiptarët me dignitet ka shqit gjdo sfide politike për t'ardhme në shqiptarëve dhe të vendit. Lika ka ushtruar shumë funksione si minister, deputet së fund mizëvendës kërëj në qeverin drejtuar nga Zoran Zaev. Plasaritjet e raporteve të likës në BDI ka nëfiluar tashmë dy vite, u vërejtën nga Moskua rria e zëvendës kryeministrit Lika në punë, dërsa kul muan kur qeveria vendosi që sekretariatin për zbatimin e marveshës o kërit të cilin e udhqyqte Lika të transformojnë në ministri për sistem politik dhe mardhënje me bashkësive. Lika doli hapur këndër këti vendimi, ma djetu këtë thënë se as nuk e dinte se kur BDI-a kishte vendosur për shëndërimin e sekretariatit. Televizioni 21 para një viti pati raportuar për një afërsi dhe disa takime mes hazbilikës dhe kreu të besës Bilal Kasamit se i njëti ka gjasat të kalojt e besa. Një gjithë të tjilë e pati mëguar lideri BDI-s Ali Ahmeti.